Të nderuar televizionistë, përshëndetje, unë jam Flutur Rakasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Kryeministri i vendit Edi Rama riktheni idenë e sigurimit të detyrueshëm të pasurive private, jo vetëm ndaj tërmeteve, por edhe ndaj zjarreve. Gjatë një takimi me forcat e emergjencave civile, kreu i qeverisë njoftoi se ligji për sigurimin e banesave dhe bizneseve do të miratohet së shpejti, ndërsa paralajmëroi ndalime ndërtimesh në zonat e djegura për 30 vite. Pas verës më të vështirë për flakët në vitet e fundit, kryeministri Edi Rama riktheu idenë e sigurimit të detyrueshëm të banesave dhe bizneseve. Në një takim falendërues me forcat e emergjencës civile që u angazhuan në shuarjen e zjarreve në Gramshë dhe Delvin, Rama njoftoi se Shqipëria do duhet miratojë për herë të parë një ligj që do të bëjë të detyrueshëm sigurimin ndaj fatkeqësive natyrore. Ka ardhur koha që t'i bashkohemi të gjitha vendeve, duke i dhënë mundësi të gjithëve që për një kontribut modest të mund të jenë të siguruar nga fatkeqësitë. Dhe këtu nuk është fjala vetëm për shtëpitë, sepse siç e dini të gjithë, tek shtëpitë nuk i kemi lënë asnjëherë askujt asgjë mangut, por është fjala edhe për sipërmarrjet, për njësitë e biznesit, të cilat duhet sigurohen edhe nga përmbytjet, pasi koha në cilën jetojmë, siç e shihni të gjithë dhe siç e shohim gjithë në mbar botën, po në çdo pjesë të Europës, është një kohë ku ndryshimet e klimës po sjellin gjithmonë më shumë pranë pragut të shtëpisë sfidat e mëdha të fatkeqësive natyrore dhe të emergjencave civile, ku janë përmbytjet, ku janë edhe zjarret. Rama paralajmëroi gjithashtu një tjetër mas të fortë për zonat e djegura, ku nuk do të lejohen ndërtimet për të paktën 30 vjet për të shmangur zjarrvënjet me qëllim lirimin e tokave për ndërtim. Nuk ka pemë aty, kështu që kjo është toka ime dhe unë dua të ndërtoj. 30 vjet do të ndalohet dhënia e lejes së ndërtimit dhe ai territor do të rimbyllet. Dhe për këtë jemi duke punuar me Ministrinë e Mbrojtjes për të sjell edhe dronët mbjellës që janë një forcë e re e teknologjisë që ndihmojnë në ripërtritjen e territoreve të djegura, gjë për të cilën është përfshirë edhe Ministria e Mjedisit drejt për drejt. Ju falenderoj vërtet shumë për të gjithë punën që keni bërë, ju që jeni këtu. Falenderoj në mënyrë të veçantë Zjarfiksit që i shoh në këmbë atje. Ju siguroj që jemi shumë të vetëdijshëm edhe për sfidën, edhe për vlerat e mëdha të shërbimit ndaj vendit që ju keni promovuar përmes rolit tuaj në këtë përballje edhe këtë vit. Vetëm këtë verë, mbi 200 banesa dhe 10 hektar pyje e pemtari u shkatruan nga flakët për disa qargje të vendit. Qeveria paralajmëron se pas ligjit të ri asnjë pasuri e pasiguruar nuk do të kompensohet më nga buxheti i shtetit në rast fatkeqësish. Mbledhja e Komisionit Rregullator pranë KQZ-s e parashikuar për këtë shtunë ka dështuar për shkak të mungesës së 2 përfaqësuesve të Partisë Demokratike. Ata kërkuan shtyrjen e mbledhjes për të hënën duke argumentuar nevojën për më shumë kohë për të studiuar projekt vendimet lidhur me zgjedhjet e pjesëshme lokale. Komisioni Rregullator pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk arriti të zhvillojë mbledhjen e planifikuar këtë të shtunë, e cila kishte në rend të ditës shqyrtimin dhe miratimin e 4 projekt vendimeve për zgjedhjet e pjesëshme lokale të nëntorit. Shkak për dështimin e mbledhjes u bë mungesa e 2 përfaqësuesve të Partisë Demokratike, të cilët kishin kërkuar shtyrjen e mbledhjes për të hënën, duke argumentuar se kërkojnë më shumë kohë për të studiuar projekt aktet dhe për shkak të situatës ligjore të krijuar rreth procesit zgjedhor. Për shkak se do të donin më tepër kohë për të studiuar 4 projekt aktet e ardhura për shqyrtim dhe miratim. Në përgjigjen e kthyer kolegëve nga ana ime, është vlerësuar që edhe në raste të tjera, pasi kemi jo pak raste ku kemi zhvilluar zgjedhje të pjesshme për shkak të afateve të ngutshme, kemi zhvilluar shumë shpejt mbledhje për të diskutuar këto projekte akte. Unë kam kërkuar mundësisht të vlerësojnë pjesëmarrjen në mbledhje dhe gjatë diskutimeve, nëse do të lindte nevoja për të shtyrë mbledhjen, e vlerësonim sot. Gjithsesi, kolegët sot nuk janë dhe duke qenë që të pranishëm janë vetëm 3 antarë të Komisionit Rregullator, përveç
të pranishmëve të tjerë, zyrtar të administratës, përfaqësues forcave politike dhe media, po në kuptim të vendimarrjes jemi vetëm 3 anëtar të Komisionit Rregullator, sipas dispozitave të kodit zgjedhor që rregullojnë vendimarrjen tonë. Për këto projekt vendime që kemi në rendin e ditës, do të duhet të ishim të paktën 4 anëtar të Komisionit Rregullator, pra të plotësoj kuorumi. Në kushtet kur nuk kemi kuorumin, nuk mund të shqyrtojmë projekt vendimet në rendin e ditës, e ca më pak akoma nuk mund të marrim vendim. Kryetaria e Komisionit Rregullator bëri të ditur se mbledhja do të rifillojë në ditët në vijim me qëllim sigurimin e plotë të transparencës dhe përgatitjet për procesin zgjedhor të nëntorit, duke përfshirë përdorimin e pajisjeve elektronike dhe monitorimin e votimit. Në sfond, kjo vonesë vjen ndërkohë që përgatitjet për zgjedhjet po vazhdojnë me fokus në sigurinë, logjistikën dhe garantimin e një procesi të drejtë për të gjithë kandidatët dhe votuesit. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha paralajmëroi se bojkoti i zgjedhjeve vendore të nëntorit do të kishte efekt destruktiv për opozitën. Ai pohoi se negociatat me partitë aleate synojnë gjithashtu maksimalizimin e votave dhe lëshimin e modelit strikt partijak për kandidaturat. Para kryesisë së Partisë Demokratike, Sali Berisha sqaroi arsyet pse opozita nuk duhet të bojkotojë zgjedhjet e pjesëve vendore në Tiranë dhe pse sipas tij kryeministri Edi Rama dhe presidenti Bajram Begaj po shkelin kushtetutën duke e bërë pjesëmarrje në votime të debatueshme. Bojkoti, i cili është një vendim që para çdo padrejtësie të vjen i parë në mendje, është provuar me një efekt destruktiv për opozitat, për ekzistencën e tyre. Ai informoi se Partia Demokratike po zhvillon negociata me aleatët dhe partitë e tjera opozitare, duke lënë të hapur mundësinë që kandidati për Tiranën të mos vijë domosdoshmërisht nga radhët e demokratë. Sipas tij, modeli i kandidatëve duhet të maksimizojë votat dhe të rrisë shanset përfitore. Përpjekja jonë për të arritur në një ujdi të gjerë me forca tjera opozitare nuk ka asnjë lidhje me problemin e kandidatëve tanë të shkëlqyer. Nuk ka lidhje, por ka lidhje, pa diskutim ta themi këtu, me rekordin elektoral, tërësinë e votave si opozit dhe kjo nuk mund të injorohet. Ka lidhje dhe me një gjë tjetër, me një moment të dytë. Qindra mijëra militant do donin të kishin kandidat në njërin për jush, po disa të tjerë do donin që të kishte një kandidat jashtë nesh. Njerëz që mendojnë se dalja jashtë modelit strikt, partjak, aplikimi i modelit tjetër nga PD-ja është një përfillje më e madhe për elektoratin. Pa e sulmuar drejt për drejt, Berisha përmendi edhe kandidaten socialiste për Tiranën Ogerta Manastirliu, duke paralajmëruar mundësinë e dërgimit të një dosje në gjykatën ndërkombëtare për krime kundër njerëzimit, lidhur me menaxhimin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe keq menaxhimin e ilaçeve dhe aparaturave. Ju garantoj se jo në Shqipëri, edhe do ta konsiderojmë. Ja u them këtu, do ta konsiderojmë. Berisha i përsëriti akuzat edhe gjatë një takimi me Gra Demokrate, duke nënvizuar rëndësinë e transparencës dhe llogaridhënies në qeverisje. Eci me të tjera informacione, Prokuroria e Fierit ka shpallur mos kompetencë për çështjet që përfshin kompaninë Bankers Petroleum dhe 14 të dyshuar të tjerë, mes të cilëve drejtues aktuale ish zyrtar të kompanisë. Dosja i kalon tashmë prokurorisë së posaçme SPAK, pasi vlera e dëmit ekonomik dhe dyshimet për pastrim parash, evazion fiskal kapin shifra kolosale që shkojnë përtej kompetencës lokale. Një nga dosjet më të mëdha ekonomike të viteve të fundit po kalon në duart e prokurorëve të posaçëm të SPAK-ut. Prokuroria e Fierit ka shpallur mos kompetencë për hetimet ndaj kompanisë Bankers Petroleum dhe 14 të dyshuarve të saj, duke kërkuar që hetimet të vijojnë në nivel qendror për shkak të përmasave të çështjes dhe dyshimeve për përfshirje të zyrtarëve të lartë. Në dokumentin zyrtar të prokurorisë thuhet se mënyra se si janë shifruar afro 532 miliard lek naftë përmes shkeljeve ligjore dhe pa raportuar fitim real është për të fuqisë hetimore të prokurorisë vendore. Në qendër të hetimeve është dëmi ekonomik i shkaktuar shtetit përgjatë më shumë se 20 viteve nga shfrytëzimi i pasurisë nëntoksore në zonën e Patos Marinzës, një nga vetëmurimet më të mëdha të naftës në vend. Mes personave në hetim janë drejtori i përgjithshëm i kompanisë Hong Ping Ziao, ish drejtori Leonila Çobo, si dhe disa ish zyrtar të tjerë në nivel zbatues, mes tyre jurist dhe financier të kompanisë. Aktualisht Ziao dhe Çobo ndodhen në burg, ndërsa
ndërsa drejtori financiar Liani Vang dhe 4 të tjerë janë arrest shtëpie. Prokuroria dyshon se të akuzuarit kanë falsifikuar dokumente financiare dhe kanë kryer transakcione të mëdha bankare në favor të tij, duke raportuar për rreth 24 humbje të vazhdueshme nga aktiviteti për të shmangur tatimin mbi fitimin. Hetuesit po verifikojnë gjithashtu rolin e disa bashkëpunëtorëve që ndodhen jashtë vendit, të cilët dyshohen se kanë ndihmuar në realizimin e skemave të pastrimit të parave. Të dyshuarit nga ana tjetër i kanë mohuar akuza duke pretenduar se çdo procedurë financiare zhvilluar sipas ligjit dhe në përputhje me kontratat koncesionare të miratuara nga shteti shqiptar. SPAK pritet të vendosë në ditët në vijim nëse do të zgjerohet hetimi edhe ndaj zyrtarëve të institucioneve publike që kanë rol në mbikëqyrjen e aktivitetit të kompanisë. Gjykata e posaçme ka caktuar masat e sigurisë për të arrestuarin në operacionin e SPAK-u duke vendosur arrest në burg për Vullnet Muçën, Enea Kumen, Vlash Brajan dhe Astrid Avdylajn. Operacioni lidhet me vrasje me paramendim dhe tjetërsim të pronave bregdetare përmes falsifikimeve dhe shantazhit ndaj zyrtarëve publik. Gjykata e posaçme antikorrupsion ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për disa prej të arrestuarve në kuadër të operacionit të zhvilluar nga SPAK, i cili lidhet me tjetërsimin e pronave në Bregdet dhe një vrasje me paramendim. Sipas vendimit të gjykatës, në burg janë lënë Vullnet Muça, vëllai Aleksander Lahos, i njohur si Rumi Shiakut, Enea Kume, vëllai i deputetit socialist në Durrës, Loer Kume, Vlash Braja, si dhe Astrid Avdylaj, alias Astrid Badhiu, aktualisht dënuar për rrëmbimin dhe vrasjen e Jan Prengës. SPAK bëri të ditur se operacioni synonte eliminimin e 2 grupeve kriminale të përfshirë në vrasje me paramendim për akmarrje dhe tjetërsim pronash në zonën bregdetare, duke përdorur falsifikim, korrupsion dhe shantazh ndaj zyrtarëve publik. Nga hetimet rezulton se Astrid Avdylaj akuzohet si drejtuesi i grupit kriminal dhe porositës i ekzekutimit të Edmir Bregut, i njohur edhe si Ilir Kuçi, i vrarë në 21 janar 2021 në Durrës. Vrasja u krye si akmarrje për tentativën e vrasjes së nipit të tij, Aldo Avdylaj. Gjithashtu, hetimet tregojnë se Enea Kume dhe Aldo Avdylaj kanë vepruar si koordinator të ngjarjes, ndërsa autorët e dyshuar të ekzekutimit janë shtetasit me iniciale ED dhe AD, të cilët janë ende në kërkim. Ndërkohë, Aleksander Laho është shpadur në kërkim për krijimin e një grupi kriminal që kishte si objektiv tjetërsimin e pronave në gjirin e Lalzit. Në total, operacioni i SPAK-ut shënjestron elemente të grupeve kriminale të lidhura me krimin e organizuar, vrasje me paramendim dhe abuzim me pronën publike dhe private, duke synuar goxhitjen e strukturave që veprojnë në Bregdet dhe brenda territorit të vendit. Ekspertiza mjekoligjore ka përmbysur pistat fillestare të hetimit mbi vdekjen e 65 vjeçarit nga Lezhë, i cili u gjet pa shenja jete pranë lumit të madh. Fillimisht dyshohej për vrasje me armë zjarri, por mjekët ligjor kanë përcaktuar se shkak i vdekjes mund të ketë qenë përplasja me një automjet që më pas u largua nga vendngjarja. Misteri rrethon ngjarjen e rëndë të ndodhur në afërsi të lumit të madh, ku u gjet pa jetë një 65 vjeçar me inicialet të GT, banor i fshatit Plan në Lezhë. Sipas ekspertizës mjekoligjore të kryer në Tiranë, vdekja i dyshohet se ka ardhur si pasojë përplasjes nga një automjet që më pas është larguar nga vendi i ngjarjes. Në trupin e viktimës nuk janë konstatuar plagë nga armë zjarri, fika apo mjete të forta. Hematomat dhe dëmtimet e konstatuara në trup sipas ekspertëve janë të përshtatshme për një goditje të fortë, si ajo që shkaktohet nga një përplasje rrugore, ndërsa trupin e pajetë kanë gjetur të afërm pra një zone me pemë, ku dyshohet se është tërhequr pas përplasjes. Viktima që prej pasdites së të premtes ishte shpadur i zhdukur nga e bia, e cila njoftoi policinë pasi ati nuk ju përgjigj më në telefon. Hetimet paraprake fillimisht orientuan policinë drejt pistës së një vrasje të mundshme, pasi në trupin e 65 vjeçarit u vënë re disa plagë që në pamje të parë ngjasonin me shenjat e armës së zjarrit, por pas ekzaminimit mjekoligjor kjo pistë u përjashtua. Megjithatë, prokuroria nuk e ka përjashtuar ende asnjë drejtim hetimi, pasi viktima kishte një histori konfliktesh brenda familjes. Sipas burimeve nga policia, ndaj të birit të 65 vjeçarit janë lëshuar 3 urdhra mbrojtje nga gjykata, respektivisht në vitet 2020, 2022 dhe 2023 për dhunë familje. Ndërkohë, grupi hetimor po punon për siguruar pamje nga kamerat e sigurisë në rrugët pranë zonës ku ndodhi ngjarja, me qëllim identifikimin e automjetit që dyshohet se përplasi viktimën dhe u largua. Policia e Lezhës po hetoi ngjarjen si aksident me pasojë vdekjen apo vrasje të mundshme maskuar si aksident, në pritje të konkluzioneve të plota të ekspertizës. Policia e Vlorës ka zbardhur ngjarjen e ndodhur të premten ku një 36 vjeçar u ve plagos me armë zjarri. Pas hetimeve intensive dhe kontrollit të pamjeve të sigurisë, uniformat blu kanë gjetur dhe sekuestruar
armën e përdorur, ndërsa në pranga ka rënë i plagosuri dhe shoku i tij që kishin fshehur armën. Një ngjarje e ndodhur në qytetin e Vlorës, që në fillim u raportua si një vetë plagosje rastësishme, ka marrë një tjetër zhvillim pas hetimeve të kryera nga policia lokale. Forcat e rendit kanë gjetur dhe sekuestruar armën e zjarrit që dyshohet se u përdor nga 36 vjeçari me inicialet OA, i cili u vetë plagos në këmbë në rrethana ende të paqarta. Pas analizimit të pamjeve nga kamerat e sigurisë dhe marrjes së dëshmive, hetuesit zbuluan se pas ngjarjes, shoku i të plagosurit, shtetasi me iniciale GM, kishte marrë armën dhe e kishte fshehur në një pranë vendit të ngjarjes mes disa shkurreve dhe luleve. Në vendin ku gjet arma u sekuestrua gjithashtu një gëshoj, ndërsa armës i mungonte leja e mbajtjes. Ngjarja ndodhi në zonën e njohur si shkallët e varrizave të dëshmorëve, ku pas incidentit 36 vjeçari nuk njoftoi policinë, por shkoi vetë në spital për të marrë ndihmë mjekësore. Në përfundim të hetimeve, policia arrestoi të dy personat e përfshirë, OA për mbajtje pa leje dhe GM për fshehje të provave, moskallëzim krimi dhe pengim të zbulimit të së vërtetës. Materialet ju referuan prokurisë së Vlorës, ndërsa policia po vejon hetimet për të zbuluar motivet që çuan në përdorimin e armës dhe nëse ngjarja lidhet me ndonjë konflikt të mëparshëm. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka nisur një tjetër operacion në zonën e Thethit, pjesë e Parkut Kombëtar, për të shëmbur ndërtimet e pajlishme që kanë shkelur rregullat e mbrojtjes mjedisore. Pritet që në këtë fazë të dytë të prishen rreth 35 ndërtesa, ndërsa banorët janë njoftuar zyrtarisht për procedurat. Aksioni i Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit është rikthyer sërish në Theth, një nga zonat më të njohura turistike të veriut të vendit, por edhe më të kontestuara për ndërtimet pa leje. Në këtë fazë të dytë të operacionit, IKMT-ja pritet të shëmbë rreth 35 objekte që janë konstatuar si ndërtime pa leje brenda perimetrit të Parkut Kombëtar. Burimet nga institucionet shtetërore bëjnë me dije se banorët dhe subjektet përkatëse janë njoftuar proceduralisht për prishjen, ndërsa në terren janë angazhuar forcat e policisë së Shkodrës për të garantuar mbarvajtjen e operacionit. Ky është aksioni i dytë i ndërmarrë nga IKMT-ja në Theth, pas atij të muajit korrik ku ushqem rreth 70 struktura të tjera, kryesisht objekte akomoduese dhe bujtina të ngritura pa leje përkatëse. Aksioni i parë u shoqërua me kundërshtime dhe protesta nga banorët, të cilët argumentuan se ndërhyrja po dëmtonte burimin kryesor të ardhurave në zonë, turizmin familjar. Në korrik, për të garantuar sigurinë gjatë prishjeve në mbështetje të IKMT-s, u mobilizuan 10 forca policie, pasi në disa raste pati përplasje verbale dhe tensione mes banorëve dhe efektivëve. Në total, vetëm gjatë vitit 2025 në Parkun Kombëtar të Thethit janë shembur afro 100 ndërtime pa leje, duke e kthyer këtë zonë në një nga vendet me ndërhyrje më të mëdha të autoriteteve për vendosjen e rendit urbanistik. Sipas burimeve zyrtare, aksioni do të vijojë edhe në ditët në vijim, me qëllim çlirimin e të gjithë territorit nga ndërtimet e paligjshme në përputhje me statusin e mbrojtjes së Parkut Kombëtar dhe me synimin për ruajtjen e vlerave natyrore dhe turistike të Thethit. Një tjetër skem ashtrimi, një call center është goditur në kryeqytet. Operacioni i zhvilluar nga Drejtoria për hetimet e krimeve ekonomike dhe financiare në bashkëpunim me strukturat e policisë së shtetit ka çuar në arrestimin e 2 personave dhe procedimin penal të 38 të tjerëve që vepronin në një qendër telefonike të licencuar në duke për marketing, por që në fakt shërbente për mashtrimin e qytetarëve të huaj. Një tjetër rrjet mashtrimi financiar është goditur në Tiranë, ku përmes një call centeri 10 persona dyshohet se kanë përfituar shuma të konsiderueshme parash, duke mashtruar qytetarë të vendeve të ndryshme të Europës. Operacioni zhvillua nga Drejtoria për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në bashkëpunim me strukturat e policisë së shtetit dhe forcat speciale Shqiponja. Në qendër të aktivitetit ishte një call center i licencuar në dukje për marketing dhe konsulencë, por që sipas hetimeve përdorej për të bindur qytetarë të huaj të investitonin në bursa fiktive me pretendimin për fitime të larta në tregjet online. Gjatë kontrollit në ambientet e qendrës, policia sekuestroi 106.710 euro dhe 700.000 lekë të rinj, të gjitha pa dokumentacion që justifikojnë burimin e tyre. Në të njëjtën godinë u gjetën dokumente të brendshme që përcaktojnë objektivat mujore dhe bonuset e operatorëve, ku vetëm për muajin tetor, qarkullimi i synuar arrinte në 1.5 milion euro. Në përfundim të operacionit u vu në pranga administratori call centerit Casey Përgjegjësi dhe Marius Hysa, në banesën e të cilit u sekuestruan 41.500 euro dhe 700.000 lekë, gjithashtu pa burim të lishëm. Ndërkohë, 38 persona të tjerë të punësuar si operator telefonik janë proceduar penalisht për përfshirje në këtë skemë mashtruese.
Sipas policisë, ndaj tyre rëndojnë disa akuzat të rënda, përfshirë mashtrim me pasoja të rënda, punësim të palishëm, fshehje të ardhurave, mospagim taksash dhe pastrim të produkteve të veprës penale. Hetimet po vijojnë në bashkëpunim me autoritetet vendore të prekura për të zbuluar rrjetin e plotë të mashtrimit financiar që vepronte nga Shqipëria drejt tërheqjeve europiane. Ecime të tjera zhvillime në fshatin Gorozhup të Hasit u bë inaugurimi i rrugës Pogaj-Gorozhup, një aks që lidh dy fshatra kufitare historikisht të ndara. Ceremoninë e përshëndetën kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti, autoritetet vendore dhe ambasadori i Shqipërisë Petrit Malaj. Rruga Pogaj-Gorozhup, e ndërtuar në kuadër të bashkëpunimit ndërkufitar mes Shqipërisë dhe Kosovës, u inaugurua këtë të shtunë në fshatin Gorozhup të Hasit. Ky aks lidh dy fshatra historikisht të ndara nga një klon i hekurt, duke krijuar një urnë simbolike mes komuniteteve shqiptare në të dy anët e kufirit. Në ceremoni mori pjesë kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti për krah autoritetet vendore, banorëve të zonës si dhe ambasadori i Shqipërisë në Prishtinë Petrit Malaj. Inaugurimin, përurimin e kësaj rruge të rëndësishme për banorët e kësaj zone, por edhe do thosha për turizmin malor e kulturor të dy republikave tona të njëjtit këmbë, si një arterje vendimtare për qarkullimin e lirë, për shkëmbimet të cilët do t'jenë gjithnjë më të mëdha. Kjo është një pjesë e vogël e borxhit madh që kemi ndaj këtij komuniteti që i ka dhënë shumë edhe zhvillimit ekonomik edhe historisë sonë kombëtare. Pas përfundimit të rrugës Kërstec-Pakisht-Zapot, e cila ishte me vlerë prej 2.6 milion euro, kjo rrugë që inauguruam sot, Gorozhup-Pogaj, është në vlerë prej afër 1 milion euro dhe me gjatësi prej 3.7 kilometra. I lidh këto fshatrat Gorozhup dhe Pogaj që historikisht kanë qenë një dhe të cilët i bashkojnë familja, tradita dhe jeta e përditshme. Pra, lidhja jonë me Shqipërinë, përveç se historike e shpirtërore, duhet të jetë edhe fizike, e pikërisht kjo rrugë që inaugurojmë sot është një dëshmi për hapat konkret në drejtimin e duhur. Ky kufi për dekada përfaqësoi ndarjen mes Shqipërisë komuniste dhe Jugosllavisë, ndërkohë më vonë në regjimin e Miloševićit u bë simboli i represionit ndaj shqiptarëve të Kosovës. Në vitin 1998-1999, zona u godit nga bombardime duke shkaktuar viktima dhe dëme të shumta në banesa civile në të dy anët e kufirit. Sot rruga Pogaj-Gorozhup nuk është vetëm një projekt infrastruktur, por edhe simboli i bashkimit, i kujtesës historike dhe i së ardhmes së përbashkët. Projekti pritet të zhvillimin ekonomik dhe social të zonës së Hasit, duke lehtësuar lëvizjen dhe krijuar lidhje të reja jetike mes shqiptarëve në të dy anët e kufirit. Të nderuar teleshikues, do të jemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 5 tetor do të jetë në ndikimin e masave ajrore, relativisht të paqëndrueshme, duke sjell mot me alternime kthjellimesh dhe vranësirash të shoqëruara nga rreshjet e her pas hershme shiu. Më të pranishme në zonat malore verilindore dhe juglindore. Ultësira perëndimore pritet të ketë mot më të qëndrueshëm me intervale më të gjata kthjellimi. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 6 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 17 gradë Celsius në zonat e ulta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 5 deri në 6 orë diell. Era do të fryjë mesatare nga drejtimi verilindor me shpejtësi 4 deri në 6 metra për sekond. Në Bregdet her pas here mund të arrijë deri në 7 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 2 deri në 3 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 5 tetor 2025 pritet të jetë mesatar 3 deri në 4. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 5 tetor do të jetë rreth orës 06:35 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 18:24 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 10 deri në 17 gradë Celsius. Kukës 7 deri në 14 gradë Celsius. Peshkopi 6 deri në 13 gradë Celsius. Tiranë 8 deri në 17 gradë Celsius. Durrës
10 deri në 16 gradë Celsius. Kavaj, 9 deri në 16 gradë Celsius. Elbasan, 8 deri në 16 gradë Celsius. Berat, 8 deri në 17 gradë Celsius. Korç, 6 deri në 12 gradë Celsius. Vlorë, 11 deri në 16 gradë Celsius. Gjirokastër, 8 deri në 15 gradë Celsius. Sarand, 11 deri në 16 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 5 tetor 2025 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të ftohta dhe të lagështa duke sjellë mot kryesisht të vrana dhe rreshje lokale shiu. Në zonat malore mbi 1200 metra pritet të ketë rreshje bore të lehta. Pas dite pritet përmirësimi i përkohshëm me intervale të shkurtra kthjellimi. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -2 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të ngjitet deri në 4 gradë Celsius në qytetet kryesore. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verior me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 5 tetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 5 tetor do të jetë në orën 06:30 minuta, ndërsa perëndimi në orën 18:18 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica, -2 deri në 3 gradë Celsius. Podujev, -2 deri në 3 gradë Celsius. Skënderaj, -2 deri në 3 gradë Celsius. Pej, -1 deri në 4 gradë Celsius. Prishtinë, -2 deri në 4 gradë Celsius. Gjakov, -1 deri në 4 gradë Celsius. Malishev, -2 deri në 3 gradë Celsius. Gjilan, -2 deri në 3 gradë Celsius. Ferizaj, -2 deri në 3 gradë Celsius. Kaçanik, -2 deri në 3 gradë Celsius. Suhare, -1 deri në 4 gradë Celsius. Prizren, -1 deri në 4 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime dhe informacione të reja, ju mund të klikoni në faqen tonë zyrtare. Mund të na ndiqni gjithashtu edhe në rrjetet sociale, Facebook, Instagram, YouTube, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit Drita Televizion, bashkë me u takofshim në edicione të tjera.